Përshëndetje të gjithëve nga unë, Albi Alezi. Në momentin e parë që unë vendosa të kandidoj për deputet në qarkun e Tiranës, e vetmja gjë që më mungonte dhe e dija që më donte realisht që unë transmetoja mesazhin tim, idetë e mia, vizionin tim, ishte një mirë menaxhimi i rrjeteve sociale. Dhe kjo u bë falë një grupi të mrekullueshëm që unë bashkëpunova me to. Ishin disa të rinj dhe të reja që vendosin të ecin krah meje me një përkushtim maksimal, me një punë të jashtëzakonshme, që figura ime, zëri im dhe idetë e mia të merrnin atë çka duhet në publikun e gjerë. Ky bashkëpunim kaq i frytshëm solli rezultate të jashtëzakonshme për një periudhë 30 ditore. Ne arritëm të krijojmë një mbështetje të madhe falë rrjeteve sociale. Kjo për mua nuk ishte thjesht një shërbim marketingu, ishte një partneritet që i dha një zë goxha të lartë figurës time në rrjetet sociale. Faleminderit dhe mirënjohje të jashtëzakonshme kompanisë marketingut Specialisti.al, ata të cilët i dhanë zë dhe forcë fushatës time në rrjetet sociale. Faleminderit gjithë edhe një herë, shihemi së shpejti.